Lëkundi i fortur me eti gjatë natës në Tiranë dhe Durrës, i gjeum nxjerr të dhënat. Gjatë natës që lan pas, një tjetër lëkundje fortur me eti është ndjerë. Në orën 2:40 sipas i gjeum, është regjistruar lëkundja me magnitud 3.6 dhe ka pasur epiqendrën 1 kilometër në lindje të Bubqit në Fushkruj. Lëkundja është ndjerë nga banorët, por për fat nuk raportohen dëme. Sipas i gjeum, lëkundja ka pasur një thellësi prej 34 kilometër.